Irmã Jessie. Irmã Jessie. Irmã Jessie, të gjithë bëvroj t'jeni sa më mirë. Përshëndetje. Jam në këtë live sot për të vazhduar leximin nga libri që e kemi nisur nga mjetet. Dhe sot do të flasim pak për një term shumë bukur që personazhi në fjalë, personazhi ose pacientja në fjalë të themi e doktorëve ka një ndjesi që besoj se shumica prej nesh e ndjejnë, shqetësimin. Dhe sot do të flasim se si ta mposhtim këtë shqetësim të vazhdueshëm për gjithçka. Mirëmëngjes Elena, Lindita, Vjollca. Mirëmëngjes të gjithëve. Uroj të ketë nisur bukur dita juaj. Dhe të vazhdoj po kaq bukur, madje edhe më bukur. Mirë, pa humbur kohë atëherë, unë po filloj me leximin e librit, po filloj me leximin e këtij kapitulli që quhet Mirënjohja në këtë rast, fuqia e mirënjohjes. Dhe çdo pyetje apo çdo paqartësi që ju do të keni, presë të ma thoni në mënyrë që ta flasim dhe ta shpjegojmë së bashku edhe më mirë. Ndërkaq, live-i nuk do të ruhet në faqe, por siç edhe live-et e përparshme të këtij libri, do të ruhen në YouTube, ku do të keni mundësi t'i dëgjoni dhe t'i ridëgjoni, e t'i kuptoni, e t'i aplikoni sa herë që ju të keni dëshirë. Mirë, sikurse thash, në këtë kapitull flitet dhe tregohet historia e një pacientjeje me emrin Elizabeta, të cilët dy doktorët, le të themi, e morën për ta ndihmuar. Pra, ju gjendën pranë në mënyrë që ta ndihmonin. Dhe shqetësimi i kësaj vajze, kësaj pacientje, në fakt, ishte për gjithçka të mundshme në jetën e saj. Pra, ishte nga ato persona që për çdo gjë të mundshme kishte ndjesinë e shqetësimit. Dhe në rastin konkret, kishte shqetësim kur i vinin njerëzit për vizitë dhe shqetësoja shumë saqë komplet e humbiste të rua, si që thot populli ynë. Madje, fillon historia duke u treguar të aman për një takim familjar, do të vinë të afërmit, thoshte, do të vinë për darkë, unë jam shumë e shqetësuar, po sikur diçka të mos ndodhë, po sikur ti dje gatimet, po sikur. Dhe kjo ndjesia shqetësimet gjithmonë e gryende për brenda. Madje edhe kur doktori e pyeste që, po çfarë ka diçka konkrete që të shqetëson, pra, si ka mundësi që ti mendojnë që do të shkoj gjithçka keq në darkën tënde? Dhe ajo gjithmonë përgjigjej me tokë fjalëshin që mos më fol dhe ti si burim. Sepse unë e di që kështu do të shkoj, për herë kështu më ka shkuar, sa herë që unë përpiqem të bëj diçka mirë nuk më del mirë, edhe tjera gjëra. Pra, Elizabeta ishte gjithmonë e shqetësuar për diçka. Çfarëdo të ishte ajo? Ajo mund të ishte e shqetësuar jo vetëm për probleme serioze në thonjza, apo për gjëra serioze, si që mund t'i mendoj shumica, por shqetësoj edhe nëse papritur një zhurmë dëgjoj në shtëpinë e saj, shqetësoj nëse gjatë udhëtimit me makinë mund t'i binte dikush boriz dhe trembej aq shumë, sa që kjo ndjenja e ka plonte vazhdimisht dhe sigurisht që brendësia e saj kthehej në një lloj ferri për t'jetuar, as pak e qetë, as pak në paqe. Përshëndetje, Reborn Albania. Mirë, unë po shkoj direkt tek tema e trajtuar, tek historia e trajtuar, dhe dua të shohim së bashku se si të dy doktorët, të dy psikoterapistët, le të themi, kanë dhënë zgjidhje rastit të vajzës, rastit e Elizabetës. Ju a thash tashmë që çdo gjë e zakonshme në dukje për të kthehej në një shqetësim të jashtëzakonshëm. Dhe sigurisht që kjo nuk e lejon të vajzën të ndjejë mirë dhe të ndjejë në paqe me realitetin e saj, me jetën. Dhe nëse dikush përpiqej t'i gjente një lloj ngushëllimi në thonjza, apo t'i tregonte që janë gjërat zakonshme, këto janë problemet të thjeshta të jetës, ajo i mbushte sytë me lotë edhe thoshte që unë e kuptoj që është diçka e zakonshme, por nuk është kaq e zakonshme për mua, për mënyrën se si unë e ndjej. Pra, okay, nëse do merrti një telefonat në një çast të caktuar dhe do t'i thoni që duhet të vish tek shkolla e vajzës,
Në të qindën e sekondës, Elizabeta do ndjej keq dhe do të fillon të skenarët negativ në mendjen e saj. Pra nuk ishte shans të mos shqetsohej. Qofte dhe nëse kjo telefonat, në përfundim do të dilte për diçka të mirë. Mirë, fillojmë atëherë. Elizabeta kishte vështrimin e përhumbur të dikuj që po i shkatërrohej jeta gjatë gjithë kohës. Në të vërtet kishte një jetë mjaft të qëndrueshme dhe mjaft të bekuar. Çdo gjë ishte në duke perfekte në jetën e saj. Puna, karriera, familja, çdo gjë e mundshme. Frika, edhe pse krejtësisht e sajuar ndonjëherë prej saj, më shumti le të themi, i dukej e vërtet sepse Elizabeta jetonte në një botë që e kishte krijuar vetë. Ne të gjithë e bëjmë këtë deri në një farmase. Na pëlqen të mendojmë se reagojmë ndaj botës për atë që është, kur në të vërtetë ne reagojmë ndaj botës që ekziston në mendjen tonë, dhe jo ndaj asaj bote që ekziston në realitet, në të vërtetë. Kjo bote brendshme është aq e fuqishme sa që turbullon aftësinë tonë për ta parë realitetin në sy. Te parajsa e humbur e John Milton shprehet kështu: mendja jeton në një botë të vetëm, ku mund ta kthej parajsën në ferr dhe ferrin në parajsë. Reflektoni pak ndaj kësaj shprehje, sa e bukur është. Mendja jeton në një botë të vetëm, ku mund ta kthej ferrin në parajsë dhe parajsën në një ferr. Unë doja t'i tregoja Elizabetës çfarë donte të thoshte pikërisht kjo shprehje. I kërkova të mbyllë të sytë dhe të rjeton të shqetsimin e saj më të fundit. Dëgjova një lajm në lidhje me shkrirjen e akullit në polin e veriut. Mendoj se duhet të futemi më thell në kontinent, në lartësi më të mëdha. I kërkova të linte më njan këtë shqetsim dhe të kërkonte ndjesi të tjera që fshiheshin pas këtij shqetsimi. Ajo hapi sytë e trembur. Ndjeva të më rrethonte një errësirë zymë si një re fatkeqe. I kërkova të përpiqej të bënte të njëjtën gjë me një shqetësim tjetër, sikur vajza e saj mos e përgatiste dot në kohë për shembull aplikimin për në universitet. Ajo e provoi dhe u çudit kur u rrethua nga e njëjta re e errët. Këtë praninë e quajmë reja e zezë. Kur shqetësohesh vazhdimisht pavarësisht nga shkaku, ti krijon mbi vete një energji negative që qëndron si një re e zez. Reja e zez e nxjerr jashtë gjithçka pozitive dhe krijon ndjesinë e një fatkeqësie që qëndron pesull. Nuk ka rëndësi nëse fatkeqësia vjen nga një katastrofë natyrore, sëmundje apo gabime njerëzore. Dhe Elizabeta ishte shembulli më ekstrem i dominimit të rejës së zezë. Pushteti nuk buron nga fakti se parashikimet e saj janë të vërteta. Në shumicën e rasteve, ato janë të gënjeshtra. Ajo na zotëron në mënyrë mjaft primitive, në përmjet fuqisë që mbart përsëritja. Kur e përsërit shumë herë diçka, ajo kthehet në një zakon që ka një jetë të vetën, është shumë e lehtë ta përsërisësh se sa të heqësh dorë prej saj. Edhe një herë po e përsëris këtë. Gjëra që përsëris i bëj Kastile që të fokusoheni dhe të reflektoni pak më shumë për këtë fjali që e them dhe e rithem. Kur e përsërisim shumë herë diçka, ajo kthehet, pra kjo gjë që ne përsërisim, kthehet në një zakon që ka një jetë të vetën dhe është shumë e lehtë ta përsërisësh këtë gjë se sa të heqësh dorë prej saj. Edhe ti mund ta përjetosh rend të ndet të zezë, kushdo mund ta përjetoj rend e zezë. Në fillim zgjedhim diçka që na shqetson vazhdimisht. Ndoshta mund të jetë puna jonë, mund të jenë fëmijët, mund të jetë familja, mund të jetë një prind i smur, etj. Se ka pafund gjëra jeta. Në këtë çast, që ne kujtojmë këtë gjë që na shqetson vazhdimisht, i mbyllim sytë dhe rikrijojmë mendimet që na shqetësojnë. I përsërisim ato me intensitet, ashtu siç bëjmë në jetën tonë të përditshme. Në fillim, kjo gjë mund të duket artificiale, por nëse vazhdojmë dhe vazhdojmë, mendimet shumë shpejt do të kenë një jetë të vetën. Dhe në këtë çast, më pas, kapim dhe përqëndrohemi te gjendja e brendshme që shkaktojnë këto veprime. Dhe pyesim veten: çfarë ndjej unë tani?
Pra i kujtuam të gjitha gjërat që na shqetësojnë në jetë, ose thuaj se edhe një gjë të vetmin që na shqetëson. Le të themi futemi brenda kësaj ndjesie dhe më pas e pyesim veten, çfarë ndjej unë në të vërtetë? Ne në këtë formë, sa po përjetojmë një variant të zbutur, le të themi, të asaj re së errët. Kur ajo kalon në jetën tonë të vërtet, është më errët dhe më shtypse se sa kur ne përpiqemi ta sillim ndërmend si diçka artificiale. Pra okej, nëse mbyllim sy dhe rikryojmë këtë gjendje që më shpjegova, sigurisht që do të ndjejmë të ndjesinë e shqetësimit, sigurisht që do të na kaploj kjo reja e errët, por nuk do të jetë aq e errët, aq e zezë dhe aq mbytëse, le të themi, sa ç'është kur ne e përjetojmë në realitet. Pra pa e stisur gjë, pa e stisur situatën. Por kjo gjë, në fakt duhet flakur jashtë, sepse është vërtet ajo gjë që ne na shkput nga gjithçka pozitive, sepse arrin të na bindë se pjesa negative, gjithçka ajo është e vërtet. Pra arrin ta kamufloj, le të themi atë mendjen ton, trurin ton, për të thënë që kjo është e vërteta. Pra ky shqetësimi yt vlen vërtet, sepse kjo gjë është e vërtet. Kjo që ti po mendon është e vërtet. Sigurisht që do të ndodhi diçka negative, pra nuk ngelet më në hamendësime në trurin ton, por ndjehet si të ishte diçka e vërtet. Dhe prandaj kjo reja e errët që pushton njerëzit në momentet e shqetësimit, është aq mbytëse sa që është e vështirë të dalësh prej saj. Si për res në fakt, që ndron dielli, simboli universal i pozitivitetit. Dielli ju e keni dëgjuar dhe ridëgjoni edhe në simbol, edhe në çdo gjë që përdoret, është simboli i pozitivitetit, i dritës, i ngrohtësisë, i paqes. Në këtë rast, ai përfaqëson gjithçka të drejtë në këtë botë. E kemi paraqitur rejnë e zejë si një perde të padepërtueshme që e lë jashtë pozitivitetin, por në fakt dielli shkëlqen, por ai nuk ekziston për personin që ndodhet poshtë rejs. Edhe një herë reflektoni për këtë që po them. Pra, pavarësisht se gjithë shqetësimi, gjithë kjo botë e errët, vjen për shkak të kësaj reje të errët, stresuese, mbytyse që ndodhet sipër nesh, lart kësaj reje qëndron dielli. Por ky diell nuk mund të ndjehet në këtë çast nga personi që është i zhytur, le të themi, në këtë rejë të errët, në këtë rejë të zezë. Sepse për këtë person nuk ka gëzim, por ka vetëm gjëra negative. Për këtë person nuk ka lumturi, për këtë person ka vetëm ankth, ka vetëm shqetësim. Dhe ky person qëndron i kërrusur në peshën e botës e errët që mendimet e tij kanë krijuar. Dhe kjo mënyrë jetese ka në fakt një çmim të lartë. Qetësia mendore është e pamundur për njeriu e shtypur nga reja e zezë. Mirë atëherë, cilë është ky çmim i mendimeve negative? Për shumicën prej nesh, qetësia mendore është shumë e çmuar. Ndjejmë se gjithçka është në vendin e duhur, se gjithçka është në rregull. Ti në fakt e ke në dorë këtë dhe çdo njeri e ka ndjerë në çastet e shkurtra të qetësisë së brendshme dhe të harmonisë me gjithë botën. Reja e zezë e asgjëson këtë ndjesi qetësie. Në imagjinën e saj, ti arrin të shohësh vetëm ato gjëra që nuk shkojnë. Të gjitha mendimet negative mund ta shkaktojnë këtë: mungesa e shpresës, urrejtja për veten, paragjykimet, komentet e të tjerëve, por shqetësimi e bën këtë më mirë nga gjithçka tjetër. Pra ndjenja e shqetësimit. Në mungesë të thjelltësisë, çdo gjë kthehet në një krizë. Nëse energjitë e tua përqëndrojnë tek mbijetesa, shijimi i jetës është një luks që nuk mund ta përballosh. Elizabeta, personazhi për cilin e po flisnim, nuk mund të ulej për të lexuar një libër të mirë, të merrte, të shikonte një film apo të takonte një mikesh për drekë, sepse ekzistonte gjithmonë një problem i tmerrshëm që i tërhiqte vëmendjen. Ky problem i tmerrshëm mund të ishte edhe një dhimbje koke që fillonte papritur dhe truri i saj, mendimet e saj shkonin në pikën e mendimit më negativ dhe thoshte: "Okej. Patjetër që kjo dhimbje koke mund të lidhet me një sëmundje të tmerrshme, po sikur
analizat e fundit që kam bërt mos e kem zbuluar këtë. Po sikur unë të kem diçka më thell. Po sikur unë të kem gjarë stërgjyshe sime dhe unë të vdes nga infarkti apo nga tumori apo nga një smundje tjetër e madhe. Pra, edhe diçka e vogël në dukje për të kthehen në një shqetësim të tmerrshëm që nuk e linte të qetë. Një ditë e sfilitur, ajo, thot psikoterapisti në këtë rast, më pa drejtë në sy dhe pranoj të vërtetën. Nuk më kujtohet hera e fundit kur kam bërë diçka që më ka lumturuar. Imaginoni sa e tmerrshme është. Nuk më kujtohet hera e fundit kur jam ndier e lumtur. Ka diçka mizore në fakt në këtë model krizash të përhershme. Në nërejnë e zez, çdo problem ka rëndësi jetike, por askush nuk e kupton këtë, përveç personit që është duke e kaluar këtë gjendje. Kjo e bën të pamundur besimin e problemeve të tua tek të tjerët, sepse askush nuk i merr ato seriozisht si shpënti. Ti ndjehesh i vetmuar dhe i humbur. Reflektoni pak edhe ndaj kësaj. Pra, ai person që gjendet në këtë gjendje kaq të errët, nën këtë rrit të zezë që e ka kapluar, ndjehet i pakuptuar nga të tjerët. Sepse edhe nëse do të shkojë t'ia tregoj dikujt që nuk është profesionist në këtë rast, por një miku, një familjar, një të afërmi, që shiko, unë ndjehem keq, më shqetëson kjo gjë, unë mendoj këtë gjë apo jam shumë në angst, nuk e di si do të ndalë dreka dhe të ftuarit janë duke ardhur, komplet të tjerë do t'i thoni që je çmendur ti, po çe vret mendjen, këto janë gjëra shumë të thjeshta, jeta e ka këto etj. Por pikërisht ky tok fjalësh kthehet akoma në shqetësim më të madh për personin që është duke u ndodhur dhe duke u gjendur në këtë gjendje. Dhe rrjedhimisht, nëse ky tok fjalësh që pse shqetësohesh, këto janë gjëra krejt normale, sa shumë mendon ti etj. Nëse fillon përsëritë një herë, dy herë, tre herë, atëherë ky person do të ngushtohet në vete, do të mbyllet në vete dhe nuk do ta ketë më të lehtë të shkoj të flas me dikë tjetër, sepse do të ndjehet jo i kuptuar, do të ndjehet që këtë shqetësim nuk kja pranon do dikush tjetër. Dhe rrjedhimisht do të filloj të shkëputet dhe kur ndodh kjo shkëputja pastaj, akoma dhe më shumë shtohet kjo reja e errët, kjo reja e zezë në trurin tonë. Përveç se në çast, për shembull, ne vuajm, le të themi, pjesën e shqetësimit, ankthit, stresit që na jep një situatë caktuar, një gjendje smur, një njeri, një familjar, etj., ne më pas jemi, le të themi, jemi të futur akoma dhe më thellë brenda kësaj reje të zezë, sepse ndjehemi dhe të vetmuar, ndjehemi dhe të pakuptuar, pra askush aty jashtë duket sikur nuk e kupton vërtet gjendjen tonë. Dhe në të vërtet nuk e kuptojnë vërtet gjendjen tonë, sepse është shumë e lehtë ta thuash diçka dhe shumë e vështirë për të kuptuar vërtet ajo që ti ndjen nga personat e tjerë. Prandaj është shumë e rëndësishme që të tilla emocione, të tilla ndjenja, të fliten, le të themi, me njerëz që janë të fushës dhe që e shohin këtë pamje, këtë pasqyrë që ti tregon, më thellë se sa thjesht fjala që ti thua. Dhe ju ndihmoj një më pas të shkoni më thellë brenda vetes për ta lehtësuar pikërisht veten tuaj. Mirë, vazhdojmë. Elizabeta arriti deri aty sa të mos kishte më besim as tek bashkëshorti i saj. E kuptoni tani pse ka arritur në këtë pikë, sepse dhe ai duke sikur nuk e kuptonte, nuk e besonte, nuk e pranonte. E linte të ndjeje vetmuar, nuk mund ta merrte për sipër, le të themi, qoftë në formë më empatike, të mundshme që ta ndjente atë se çfarë ajo ndjente. Erdhi sfilitur në seancë dhe tha: "Un jam një njeri i vdekur që e eci kot. Un nuk di si të bëj asgjë. Un nuk di madje as si të laj rrobat sot." Isha konfuz në fakt, thot doktori. Mendoja se bashkëshorti yt është i pranishëm, tha, kur ke nevojë për ndihmë në punët e shtëpisë, apo jo? Nuk i kërkoj më ndihmë ati. Ai nuk do ta pranonte kurrë, por un kam frikë se ai i urren punët e shtëpisë. E kam më të lehtë ti mbaroj vet ato. Kjo sjellje bëri që bashkëshorti i saj, tashmë i lodhur nga frika e saj e tepruar, ti largohej edhe më shumë. Askujt nuk i pëlqente në fakt të ndjehej i padobishëm.
edhe miqt po e braktisnin, dhe ajo nuk ishte kohë as për ta. Kuptojini pak tani personin në fjalë, kuptojini pak Elizabetën. Pra ajo mendonte që edhe nëse do t'i kërkonte ndihmë dikujt, ai person nuk do donte ta bënte atë. Pra filloi dhe po merrte vendimet edhe për tjetrin, le të themi, duke u nisur nga mendja e saj. Pra, nuk kam se i kërkoj ndihmë burrit, sepse ai nuk do të ndihmoj. Dhe këtë e kthente në fakt dhe në vendim pastaj për t'i bërë gjitha punat vetë, për t'u sfilitur vetë dhe si të themi, e linte jashtë loje partnerin e saj. Mirë, po kjo gjë nuk shkonte mirë nga ana e personit tjetër, sepse ai mendonte që ishte gjithmonë i pavlefshëm, që nuk mund ta ndihmonte dot, që nuk mund t'i gjendej prangur ajo donte të tilla gjëra si këto. Dhe në këtë formë filloi t'i largohej, le të themi, edhe vetë partneri i saj. Po këtë largim pastaj e ndjente edhe nga miq, nga të afërmit, nga personat e tjerë të rrethit të saj. Fatmirësisht, me njëherë pasi ajo filloi terapinë, ndodhi diçka që i dha asaj goditjen që i duhej. Kishte të bënte në fakt me vajzën e saj. Elizabeta e kishte ndihmuar të shkruante esen e universitetit, e kishte informuar për afatet e aplikimeve, madje kishte ndihmuar edhe të vuloste dhe të dërgonte zarfet deri në fund pra. Ajo u trëndit kur vajza e saj e akuzoi se ishte një egoiste e bezdisur. Pasi u qetësuan që të dyja, vajza i shpjegoi: "Më vjen keq që të quajt ashtu, por ti duhet më kuptosh. Shumicën e kohës duket sikur nuk po punon për mua, duket sikur e bën për të larguar ankthin që ke për pranimin tim në universitet. Bëhe shumë e bezdisur dhe kjo egoja jote më bezdis shumë." Gjithçka në fakt mori tjetër drejtim nga ky çast. Elizabeta nuk mund ta mohonte më se reja e zezë e kishte shndëruar impulsin e saj prindëror në diçka mjaft të rëndë për vajzën e saj. Nëse mund të shkatëronte këtë impuls, atëherë mund të shkatëronte gjithçka. Dhe ajo vendosi të çlirohej nga reja e zezë. Por kjo ishte në fakt më vështirë nga sa mund të mendohet. Por edhe njëherë dëgjojeni këtë fjali, ajo vendosi të largohej nga reja e zezë, të çlirohej prej saj. E përsëris këtë fjali sepse më ndodh që më shkruajnë shpesh njerëzit dhe më thonë që dua ta ndihmoj filanin, dua ta ndihmoj fistekun, por ai nuk më dëgjon. Nuk do, nuk i pranon sugjerimet, nuk i pranon këshillat, i them të takoj një psikolog, por nuk do, nuk do, nuk do. Dhe kuptojeni pak që të tilla vendime janë vendime personale. Pavarësisht se sa ne kemi dëshirë të ndihmojmë të tjerët, ai person mund ta ndihmojë veten kur është gati, le të themi, kur ndihet gati për ta hedhur këtë hap. Nuk mundemi do ta bëjmë me detyrim, nuk mundemi do ta nxisim tjetrin të ndihmohet, pra të ndihmojë veten e vet me detyrim. Pavarësisht se sa shumë kemi dëshirë ta bëjmë këtë gjë, por përveç se do ta sfilisim veten, asgjë tjetër nuk do të mund të fitojmë. Dhe shikojini pak rastin e pacientes në fjalë. Ajo vendosi të çlirohej nga reja e zezë. Pra pavarësisht nga komentet e deri më tanishme, nga fjalët që kishte dëgjuar, nga gjithçka që ndodhte aty jashtë, ju desh le të them një lloj kliku, një lloj impulsi që ajo ta merrte këtë vendim. Dhe kjo ndodh me të gjithë ne. Është një mesazh, është një person, është një fjalë, është një goditje, është një klik, le të themi, që na bën ne të marrim ndonjëherë vendimet e duhura. Në këtë rast edhe vendimin për të punuar me veten tonë. Po pse që nga kaq e vështirë të punosh në mënyrë që të shkputësh shqetësimet? Ne do ta shohim pak tani se si e kanë shpjeguar doktorët këtë gjë dhe shpresoj shumë që të vi në mënyrë sa më të kuptueshme edhe për ju. Pse të menduarit negativisht është kaq i fuqishëm? Është e thjeshtë të supozosh se stili të menduarit mund të ndryshohet lehtë. Pastaj pse të mos i zëvendësoj mendimet negative me ato pozitive? Kjo ide ka qenë gjithmonë pjesë e kulturës amerikane dhe arriti kulmin në fakt edhe tek libri Fuqia e menduarit pozitivisht. Pra, u bë aq bestseller sa që filluan njerëzit dhe të mendonin që ky mendimi pozitiv që ka një
Opa, një trokitje gishtash dhe tani fup do t'i marrë këto mendime negative, do t'i hedh dhe do filloj të mendoj pozitivisht. Por në fakt nuk është kaq e thjeshtë. Kjo është një nga ato ide që duket sikur gjen zbatim në praktik, por në fakt është e vështirë. Kjo ndodh sepse në jetën e vërtet fuqia e menduarit pozitivisht është shumë e vogël se ajo e menduarit negativisht. Njerëzit priren të mendojnë negativisht dhe kjo gjë i ndodh më lehtë dhe shumë e vështirë për ta të mendojnë pozitivisht. Elizabeta e zbuloi vetë këtë gjë duke lexuar një libër që fliste mbi këtë temë. Dhurat në fakt që ja kishte bërë një miku i saj. U përpoqa tha të mendoja pozitivisht për 3 ditë me radhë dhe u vrent. Por sa herë që përpiqesha ta bëja këtë, ndihesha si një budallaqe që pretendonte se gjithçka ishte në rregull, ndërkohë që isha rrethuar nga rreziku. Nuk e di pse të gjithë e quajnë fuqia të menduarit pozitivisht, kur e gjithë fuqia zotërohet nga mendimet negative. Dëgjojeni pak se shumë e bukur, jam e sigurt që shumë nga ju mendojnë kështu. Totalisht e sigurt. Çfarë është kjo fuqi? Për ta zbuluar, i kërkova të mbyllte sytë dhe të përfyturonte gjithë shqetësimin njëri pas tjetrit dhe pohoi me kokë. Tani lejoje mendjen tënde të qetësohet sikur të kishte humbur aftësinë për t'u shqetësuar. Çfarë ndjen? Elizabeta u smbraps dhe tha: "Për një çast ndjeva qetësi, për një çast ndjeva qetësi. Pastaj mu duk sikur e humba kontrollin mbi gjithçka." Ok, mirë. Tani në mes të kësaj gjendjeje ku mungon kontrolli, provo të futesh përsëri me pak shqetësim. Çfarë ndjen? Në të vërtet ndjen pak më mirë, thot ajo. Dhe hap syt. Kur shqetësohem, më duket sikur mund t'i shmang gjërat tek shija. Më kujton kohën kur isha e vogël dhe rria zgjuar gjithë natën, duke menduar sa e tmerrshme do t'ishte sikur prindërit e mi të ndaheshin. U kthye në një ritual për mua. Besoja vërtet se nëse vazhdoja të shqetësohesha për këtë problem, ai nuk do të ndodhte. Shikojeni pak si po e përdor shqetësimin në këtë rast. Pra e përdor shqetësimin, le të themi, si një armë mbrojtëse. Pra e kam më mirë, ndjehem më mirë nëse unë shqetësohem për diçka, sepse më duket sikur kjo gjë pastaj nuk do të ndodh, pavarësisht se unë shqetësohem shumë, sesa kur unë nuk shqetësohem dhe jap vetes time qetësi. Se më duket sikur nuk po e bëj gjën e duhur. Nuk e meritoj këtë lloj qetësie. Thën ndryshe, pra, nuk e meritoj të jem në këtë gjendje të qetë, të paqt, pa menduar vazhdimisht për shqetësimin, për stresin, për ankthin, për mendime negative. Pse? Sepse ndoshta ky pastaj do të ndodh me të vërtetë. Këto janë mendimet që vërtiteshin, le të themi, në trurin e pacientes, por jam e sigurt që janë mendime që vërtiten në trurin e shumë kujt që vazhdimisht e ngarkon veten me mendime negative. Dhe në çastin që e di shumë mirë se si të qetësohet, i di shumë mirë se ato gjëra që e bëjnë të ndjehen mirë, prapse prap zgjedh të qëndroj në gjendjen e shqetësimit. Ndjehet më rehat aty. Ndjehet më rehat sepse aty duket sikur është duke mbrojtur veten, le të themi, nga gjërat që mund të ndodhin. Mund të ndodhin, në thonjsa pra, se janë gjithçka, gjatë gjithë kohës, gjithmonë pothuajse skenare të mendjes, të trurit. Edhe në këtë rast e pyes, thot doktori, që prindrit e tu ndan, pra pse pra, pra shqetësimi ju dështoi, dhe ti përsëri nuk hoqe dorë nga kjo, pra pavarësisht se ti, kur ishe vogël, shqetësoheshe vazhdimisht që prindrit mos ndaheshin, dhe të duke si kur ky shqetësimi mbronte ata, pra pse pra kjo që ndodhi. Pra kuptoje pak që ky shqetësimi yt, në fakt nuk është ajo arma e vërtet që mbron. Nuk është ajo zona jote e sigurisë e vërtet për diçka, sepse gjërat kanë ndodhur dhe ndodhin pavarësisht nga shqetësimi yt. Mendoj se kisha frikë se po të ndaloja, këto gjëra do të ndodhnin me siguri. Pra këto gjëra të këqija do të ndodhnin me siguri. Thosht ajo. Në thelb, shqetësimi ishte kthyer për të në një beshtytni të fuqishme, që sillte po aq përfitim sa edhe patkoi i varur në derë. Beshtytnit janë tërheqëse sepse na japin ndjesinë magjike se mund të ndikojnë tek e ardhmja.
Ky është një iluzion. Jeta shkon për te aftësisën për ta parashikuar dhe aq më pak për ta kontrolluar atë. Gjithçka mund të ndodhë në çdo kohë. Shih gjatë një ekskursioni, një atak në zemër, shumë gjëra të tjera. Por pavarësisht nga kjo, ne sërish ngulim këmbë se mund ta kontrollojmë të pakontrollueshmen. Pse? Për shkak të supozimit thelbësor mbi gjithësinë, të cilin ne marrim për të mirë qenë. Ne supozojmë, sepse shkenca na thot kështu, se gjithësia është indiferente ndaj nesh. Ky është një përfundim i logjikshëm nëse bazohemi vetëm tek ajo që shohim përreth. Por ai na bën të ndihemi të vetmuar në një gjithësi që nuk kujdeset për ne. Duke menduar se ajo nuk do të kujdeset për ne, ne fiksohemi pas idesë për të kontrolluar të ardhmen. Në këtë kontekst, shqetësimi duket i arsyeshëm. Pra shqetësohemi vazhdimisht për ca gjëra që ndoshta nuk do të ndodhin kurrë. Dhe ky shqetësim i yni fillon të bëhet i logjikshëm dhe të na bëj sens dhe duket i arsyetueshëm kur ne mendojmë me mendjen tonë që kur e bëjmë këtë e mbrojmë veten nga e ardhmja, pavarësisht se kjo gjë sigurisht që nuk ndodh. Ne nuk mundemi kurse si të kontrollojmë të ardhmen tonë. Nuk mundemi kurse si që ta ngarkojmë veten sot me emocione, me mendime, me ndjenja nga më të ndryshme, nga skenar, nga më të ndryshëm në kokën tonë, pavarësisht se ne na duke sikur janë ajo arma mbrojtjes që unë përmenda pak më përpara, por në fakt asgjë nuk jemi duke i bërë të ardhmes. Ne nuk jemi duke e kontrolluar të ardhmen, ne nuk e kontrollojmë dot atë. S'mundemi. E vetmja gjë që ne jemi duke bërë është jemi duke u shkputur nga realiteti, jemi duke mos jetuar të tashmen, jemi duke mos përjetuar qetësi e momentit. Po sikur gjithësia të jetë interesuar në fakt për mirëqenjen tonë, duke na mbështetur në të gjitha mënyrat në një nivel që ne nuk arrim ta shohim. Nuk duhet të sforcohesh për ta kuptuar këtë. Fillo me trupin tënd. A i si thë oksigenin nga ajri, tret ushqime të ndryshme, të jep dhuratat mrekullueshme të të parit dhe të dëgjuarit. Të gjitha këto funksionoj në mënyrë të mahnitshme dhe ti nuk e kupton se si. Nuk mbaron me kaq në fakt, shtoka, ajo që të furnizon me ushqim janë temperaturat, ato që ndikojnë në luhatjet e saj, ka gjërat më thelbësore lëndet e para të cilat gjenden në këtë tokë që na ndihmojnë në më pas për jetesën tonë. Dhe kur i fola Elizabetës për këtë gjë, ajo tha, edhe njerëzit e tjerë më kanë folur për këtë, por unë nuk arrita ndjej këtë. Kuptojeni pak, pra, pavarësisht se idilet, themi në teori ca gjëra, është e vështirë për të t'i ndjej këto gjëra. Pra, në këtë çast, le të themi, psikologu i përsëriti asaj mirënjohjen dhe i tha, më mirë shkëputi këto mendime që ti mendon se po të kontrollojnë të ardhmen, ti mendon se po i bën për vetë mbrojtje, ti mendon se po i bën që të kesh gjërat nën kontroll etj. Dhe në vend të kësaj, fillo dhe shko tek mirënjohja dhe fillo dhe kupto që kjo gjithësi ka një burim të pafundëm, mirëqenje e vitaliteti. Gjëra është bukura, që ti i ke çdo ditë, por në fakt nuk e kupton dhe nuk je i vetëdijshëm që i ke. Kjo gjithësi, ty të jep gjatë gjithë kohës ajrin, ty të jep gjatë gjithë kohës ushqimin, ty të jep gjatë gjithë kohës trupin perfekt, ty të jep gjatë gjithë kohës shikimin, ty të jep gjatë gjithë kohës nuhatjen. Të jep ka shumë gjëra për të cilat ti ndoshta ke harruar të jesh i vetëdijshëm që i ke. Por si do ta ndihmojmë atëherë Elizabetën që ti ndjej këto gjëra, sepse ajo thot, unë e kuptoj që janë gjëra që vërtet janë të jashtëzakonshme dhe unë i marr si të mirëqenë, por nuk e ndjej këtë gjë. Pra për atë është më mirë të shqetësohet vazhdimisht dhe të futet në vorbullën e res negative, se sa ta ndihmoj veten ti ndjej këto gjëra. Dhe në këtë rast, fuqia madhore që na duhet është pikërisht mirënjohja. Mirënjohja që unë e përmenda pak më përpara. Është shumë e rëndësishme që ta fusim mirënjohjen dhe ta bëjmë atë pjesë të jetës sonë.
Dhe në fakt mirënjohja është burimi që ekziston dhe na ndihmon shpeshher të dalim nga vorbulla tona negative, të dalim nga reja jonë e zezë. Mirënjohja është përgjigja ndaj gjithçkaje. Por në një aspekt tjetër më të thellë, mirënjohja është dhe mjeti përmes të cilës ne arrim, le të themi, tek burimi. Përmes të cilës ne arrim të lidhemi, le të themi, më mirë dhe të shkojmë më afër krijuesit, më afër Zotit. Në fillim, duket e çuditshme të mendosë se mirënjohja është mjeti për të arritur diku, duke e qenë se ato e mendojmë gjithnjë si një reagim emocional. Por me praktik, ne zbulojmë se mirënjohja e percepton botën shpirtërore po aq qartë sa e perceptojnë edhe sytë, edhe veshët, botën e prekshme. Pra botën e prekshme, botën 3D, botën fizike, këtë botë ne e perceptojmë përmes shisave tona, kurse pjesën tjetër, botën shpirtërore, ne e perceptojmë përmes mirënjohjes. Pra shkojmë më thellë, shkojmë përtej asaj që duket, shkojmë drejt asaj që nuk duket, thënë kështu. Kjo e bën mirënjohjen shumë më të rëndësishme se sa një emocion i thjeshtë, dhe kjo e kthen mirënjohjen në një fuqi madhore. Në përgjithësi fuqit madhore të lejojnë të bësh gjëra që nuk e menduar kurrë se mund t'i bëje. Në rastin ton, mirënjohja të lejon të perceptosh gjëra që nuk e menduar kur se mund t'i perceptoje. Dhe shkurtimisht thënë, mirënjohja është një shqis e lartme e perceptimit, përmes të cilës ti mund të vlerësosh me kujdes një të vërtet thelbësore. Në mënyrë të mistershme, gjithësia është gjithnjë në lëvizje dhe ti je përfitues i përhershëm i bujarisë së saj. Burimi të mbështetet në çdo çast, që nga dita kur ti ke lindur deri në ditën që do të vdesësh. Ndjenja e mirënjohjes për këtë marrëdhënie nuk ka lidhje me edukatën. Ajo është një mënyrë krejt e re për të perceptuar realitetin. Dhe mjeti në këtë rast është rrjedhja e mirënjohjes. Por ju që i keni dëgjuar kapitujt e mëparshëm të librit, e dini tashmë që ne në këtë libër gjejmë, le të themi, fuqinë madhore që na duhet për të dalë nga situata jo, që në këtë rast është mirënjohja, dhe mjeti në këtë rast pastaj është ai që do të na ndihmojë ne që ta vëmë në plan të parë këtë mjet. Këtë fuqi madhore. Dhe mjeti në këtë rast është rrjedhja e mirënjohjes. Në jetën e çdo kujt ka çaste kur burimi shfaqet aq fuqishëm sa që ne ndjejmë mirënjohje pa bërë përpjekje më të vogël. Ky është libri për ju që po pyesni. Pra mund të të ketë ndodhur tek staflie në qiellin plot me yje ose kur fëmijët e tu erdhën në jetë dhe këto gjëra të mëdha na bëjnë që të lidhemi drejt për drejt me burimin, drejt për drejt me Zotin dhe ndjenjën e mirënjohjes e ndjejmë dhe kemi aq të fortë sa që nuk ka nevojë të sforcohemi për të. Pavarësisht se jam e sigurt që kur na ka ndodhur diçka e mrekullueshme në jetën tonë, ne nuk kemi pasur nevojën ta sforcojmë mirënjohjen, pra të themi që un jam mirënjohëse për ajrin apo un jam mirënjohëse për shikimin. Jo, ne kemi ndjerë mirënjohje shumë thellë dhe kjo mirënjohje na ka bërë të lidhemi drejt për drejt me Krijuesin. Jam e sigurt për këtë. Kur keni shpëtuar nga një ngjarje e rrezikshme ose kur ka ndodhur një mrekulli në jetën tuaj, kur keni sjellni jetë fëmijët ose kur është shëruar një person i afërt juaj, ju e keni pasur lehtësisht këtë ndjesinë e mirënjohjes dhe lehtësisht jeni lidhur me Krijuesin në mënyrë të drejt për drejt, le të themi, në mënyrë të thellë, pa u sforcuar fare. Mirë po të shëndos pastaj kur nuk e kemi kaq të lehtë për gjërat e përditshme të ndjejmë mirënjohjen. Le të vazhdojmë pak këtu dhe kur ta mbyllim pastaj kthehemi tek pyetjet që ju do të keni në mënyrë që të mos e shkëpusim këtë rendin e logjikës. Mendo për çastet kur të ka ndodhur diçka e tillë dhe mbyll syt, përjetoj edhe një herë këtë përvojë. Pra, përfituro sikur gjithçka rreth teje të ketë ndodhur në formën më të përkryer të mundshme dhe përqendrohu tek mirënjohja që ke ndjerë në atë çast.
Tani krijoj një lidhje mes mirënjohjes dhe pranisë së një fuqie të jashtëzakonshme bujare. Shumë prej nesh e kanë përjetuar burime në këtë mënyrë, por pavarësisht nga intensiteti me cilin e ndjejmë atë, ai vjen tek ne në rrethana të veçanta që është e vështirë të përsëriten, pra vjen tek ne në ato rrethana që janë madhore, le të themi, që janë super të mëdha dhe në këtë formë ne kemi lehtësisht të lidhemi me të ndjejmë mirënjohjen e thellë. Nëse do me të vërtet ta sfidosh negativitetin tënd, duhet që të shkosh tek burimi në çdo çast, pavarësisht nga rrethanat. Mënyra e vetme për ta bërë këtë është të mësosh si të aktivizosh ndjenjën e mirënjohjes sipas dëshirës, sipas rastit. Ja ku është mjeti që zgjon shisën e mirënjohjes. Dhe po e lexoj tashmë. Zgjidh gjërat e jetës për të cilat je mirënjohës, veçanërisht ato që i merr si të mirëqena. Thuaj ato vetes në heshtje me ngadalë dhe jepi vlerën e duhur secilës prej tyre. Unë jam mirënjohës për dritën e syrit. Unë jam mirënjohës për ujin e ngrohtë. E të tjera si këto. Bëje këtë derisa të përmendësh 5 prej tyre, pra 5 prej gjërave për cilat ti je mirënjohës. Dhe nuk duhen më shumë se 30 sekonda në fakt për ta bërë këtë. Ndjeje sforcimin edhe duke i bërë këto, sepse ndonjëherë duhet ndjerë dhe ai sforcimi i lehtë që na duhet për t'i gjetur këto gjëra për të cilat ne jemi mirënjohës. Ndjeje mirënjohjen tënde teksa të buron drejt për drejt nga zemra. Më pas, kur të mbarosh të përmendurë këto gjëra, zemra jote duhet vazhdoj të buroj mirënjohje. Kësaj herë pa fjalë. Energjia që ti po rezaton tani quhet rjedhja e mirënjohjes. Teksa kjo energji del nga zemra jote, krahërori ju do të lehtësohet dhe do zgjerohet. Në këtë gjendje ti afrohesh me praninë e diçkaje të fuqishme. Të mbushet zemra, le të themi, me këtë ndjenjë dhe në këtë formë ti arrin të krijosh lidhje me burimin. Edhe tani po të fillojmë dhe ta përmendim. Për 20 sekonda, për 30 sekonda, fillojmë këtu si që jemi, ti mbyllim sytë, ta vendosim se jo dorën në zemër, të marim frymë thellë, e të përsërisim me mendjen tonë ashtu me sy mbyllur, e të themi, o Zotë, jam mirënjohëse për këtë qast, jam falenderuese për ajrin që thith, jam falenderuese për tinguj që po dëgjoj, për zojqët, për kafshët, që veshët e mi munden t'i dëgjojnë. Jam falenderuese për zërin tim që po mbërin të këtë tjerët, që ka mundësi të flasë, që ka mundësi që të shkoj pranë të tjerëve. Jam mirënjohëse për shëndetin tim të përkryer. Falemderit, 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 falemderit për gjithë shka. Marim sërish frymë thellë dhe në qasin që i hapim sytë, dhe në qasin që kemi bërë vetëm këtë përsëritje të thjeshtë, 20 sekonda, 30 sekonda, këto afirmime, këtë ndjenjë, këtë falenderim, jam e sigurt që secili prej nesh mundet ta ndjejë në të vërtetë këtë mirënjohje dhe këto fjalë që i thot. Mbase në fillim mund të duken si gjëra të thëna kot, si gjëra të sforcuara, por edhe kur e ndjeni që janë gjërat sforcuara, vazhdojni bëjni, vazhdojni shprejeni mirënjohje, vazhdojni të shprejeni falenderimin, sepse e tham që është kjo që na bën të lidhemi me krijuesin. Kjo mirënjohje na çon përtej gjës që duket, na çon përtej shqisave, na çon në një botë më të thellë, na çon tek shpirtëroria jon, dhe është pikërisht ky mjet që ne na ndihmon më pas të shkëputemi nga reja e zezë që ndodhet vazhdimisht në kokën tonë, që krijohet nga mendimet negative. Dhe teksa e ndjejmë pra këtë rrjedhje të mirënjohjes, ne kemi më të lehtë që ta hapim zemrën tonë dhe të arrim më lehtë le të themi të përjetojmë gjërat e bukura të jetës. Dhe kështu në fakt funksionon ky mjet, kështu funksionon mjeti mirënjohja.
ai krijon një ndjesi të mirë që është aq e fuqishme sa të përshkoj në fakt tej për tej atë rejnë e zezë, atë rejnë e erët që ne ilustruam pak më përpara. Dhe vazhdimisht, kur ne futemi në këtë rrugtim të mirënjohjes dhe të falenderimit, supozojeni një re këtu te koka juaj, një re te erat, dhe kur ne fillojmë dhe vazhdimisht e ndjejmë mirënjohjen, kjo mirënjohje, ky perceptim, kjo ndjenjë, ky falenderim, ky burim, fillon dhe rrjedh dhe e çan, le të themi, këtë re. Dhe kur e çan dhe depërton këtë re, kjo re venitet pastaj ikën dhe ti nëpërmjet kësaj mirënjohje ke mundësinë pastaj të arrish ta shijosh diellin. Dhe kupton që ky diell pas ka qenë aty, por ty thjesht është dashur të shkosh dhe ta qash rejnë e rët dhe të depërtosh drejt e te ky djel. Shumë e fuqishme mirënjohja. Prandaj, edhe kur mendoni se e bëni pa e ndjerë aq sa duhet, vazhdoni bëjeni. Vazhdoni ta shprehni mirënjohjen sa herë mundeni, nisa më shpesh mundeni gjatë ditës suaj. Pavarësi se mund të tingëlloje e sforcuar, pavarësi se mund të thoni ndonjëherë edhe kuturu, për shembull, o zot faleminderit për ajrin që thith, faleminderit për këmbët e mia, tani duhet ikin në punë. Pra pavarësi se mund të jenë ndonjëherë të përsëritura thjesht si slogane, si afirmime të sforcuara, prapse prap bëjeni këtë përsëritje, sepse e tham shumë mirë pak më përpara forcën e përsëritjes. Kur vjen puna tek truri ynë dhe kur përsëritet, fillon pastaj krijohet ky zakoni i mirë. Dhe kur krijojmë të zakonin e mirë, ne shkëputemi nga i zakoni i keq, që e tham që është më e lehtë. O sa të bukur këtë zojsh. E tham që është më e lehtë për ne të shkojmë tek ky zakoni negativ, tek ky zakoni mendimeve negative, sepse kështu është i prirur njeriu, është i prirur të mendojë negativisht. Dhe normalisht do kohë dhe do punë që ne të fillojmë dhe të fusim në jetën tokë të zakon pozitiv, të menduarit pozitivisht, të shprehurit të mirënjohjes dhe të shkojmë ta depërtojmë këtë rinë e erët për të shkuar drejt e tek dielli në këtë rast, që sigurisht është po aty dhe nuk ka humbur kurrë, por thjesht reja e erët ka bërë që ai të fenitet dhe të mendojmë që ai nuk ekziston. Mirë, do të shkojmë tani tek përmbledhja e këtij kapitulli dhe do t'i përgjigjemi pyetjeve për çfarë shërben ky mjet, cili është kundërshtari ynë dhe kur duhet përdorur mjeti dhe pak fjalë të përgjithshme pastaj mbi mjetin, mbi mirënjohjen. Për çfarë shërben ky mjet? Pra për çfarë shërben mirënjohja në këtë rast? Kur mendja jote është e mbushur me shqetësime, urrejtje për veten, apo me forma të tjera mendimesh negative, ti je nënshtruar rrejs të zezë. Ajo kufizon mundësitë tua në jetë, i privon të afërmit e tu nga pjesa jote më e mirë. Jeta bëhet luftë për mbijetesë në vend që të jetë e mbushur dhe e përmbushur me gjëra të mira dhe të mëdha. Cili është kundërshtari yt atëherë? Gënjeshtra e pavetëdijshme se mendimet negative mund të kontrollojnë gjithësinë. Ky është kundërshtari yt. Duke menduar se ajo është indiferente ndaj nesh, ne kapemi pas ndjenjës së kontrollit që vjen si rezultati i menduarit negativisht. Dhe e sqaruam këtë me rastin e Elizabetës, që thoshte unë ndjehem mirë kur mendoj keq. Pra duket paradoksale kur thuhet, por unë ndjehem mirë, thoshte ajo, kur mendoj negativisht, sepse më duket sikur jam duke kontrolluar gjërat që të mos ndodhin. Kur duhet përdorur ky mjet? Ky mjet përdoret sa herë që sulmohesh nga mendime negative. Nëse nuk i sfidon mendimet negative, ato do të bëjnë gjithnjë më të forta. Ky mjet përdoret gjithashtu sa herë që mendja jote punon pa një drejtim, ndërkohë që pret që dikush të përgjigjet në telefon, kur ke ngecur në trafik, kur je duke pritur në një radh plot me njerëz në një dyqan për shembull etj., fillo dhe përdore rrjedhën e mirënjohjes. Ky mjet nga ana tjetër mund të përdoret edhe në orare të caktuara gjatë ditës dhe kjo do të kthejë në sinjale të caktuara dhe do të bëjë ty të lidhesh më lehtë me këtë burim. Çfarë do të thotë kjo? Pra, supozojmë që sa ngrihesh nga gjumi,
ti fillon dhe e praktikon këtë mjet. Pra pa të ndodhur gjërat e tjera gjatë ditës, zgjohesh nga gjumi dhe thua, o Zot, jam mirënjohëse që u zgjova sot. Ju gjithë e kanë fatin të zgjohen çdo ditë. O Zot, prap jam e shëndetshme, jam zgjuar në shtëpinë time të ngrohtë, kam fjetur mirë, kam familjen këtu, arrit të dëgjoj, arrit të shikoj, çdo që po shkon perfekt. Pra filloni ditën me mirënjohjen tuaj. Dhe ndoshta një rast tjetër pastaj, ju mund caktoni një orar tjetër, supozojmë para se të shkoni për të fjetur, shtrijeni për të fjetur, edhe mund të filloni dhe të përmendni sërish gjëra për të cilët jeni mirënjohës. Pra kjo është të caktuarit orarit të thjeshta gjatë ditës që t'ju kujtojnë ju për mirënjohjen. Dhe pasaj, pavarësisht se mund t'ju duket të sforcuar një herë, dy, tri, më pas do t'ju bëhet diçka e thjeshtë dhe do t'ju kthehet në një zakon që është shumë i nevojshëm dhe shumë i mirë në jetën tuaj. Pak fjalë për mjetin. Si fillim, filloni duke pranuar me vete në heshtje mirënjohjen që keni për elementet të caktuara të jetës, sidomos ato që duken si të mirëqena. Mund të përfshish edhe ngjarje të këqija që nuk po ndodhin, ec ngadalë përmes tyre në mënyrë që të ndjesh me të vërtet mirënjohje për secilin mendim. Kur ta përdorësh mjetin herën e ardhshme, mos përdor të njëjtat elemente. Duhet të sforcohesh për të gjetur ide të reja. Pra, jo të thuash të njëjtën gjë çdo herë, sforcoje pak veten për gjetur edhe më shumë gjëra për cilët je mirënjohës. Pas gati 30 sekondash, ndalo së menduarit dhe përqendro tek ndjesia fizike e mirënjohjes. Do ta ndjesh atë të vi direkt në zemrën tënde. Energjia që po del më pas nga zemra jote, drejt teje quhet pikërisht rrjedhja e mirënjohjes. Teksa kjo energji del nga zemra jote, kraharori ju do të lehtësohet dhe do të zgjerohet. Në këtë gjendje, ti i afrohesh pranisë të diçkaje të fuqishme të mbushur me aftësinë për të dhuruar gjithçka. Kështu ti ke arritur të krijosh lidhje me burimin. Fuqia madhore që po përdor. Në gjithësi ekziston fuqia që na ka krijuar dhe që është gjithnjë e përfshirë në mirëqenjen tonë. Dhe as pak indiferente. Këtë fuqi të lartme ne e quajmë burim. Për jetimi i pushtetit të saj të jashtëzakonshëm, shuan gjithçka negative. Por ne nuk mund ta perceptojmë burimin nëse nuk ndjejmë mirënjohjen. Dhe këtu mbyllet edhe ky kapitull i librit Mjetet. Quhet mjetet në fakt sepse janë mjetet që ne na jepen për të shndërruar të gjitha ato problemet tona në krijueshmëri të vetbesimit dhe të kurajës për çdo ditë e jetës. Pra, në një mënyrë të përgjithshme, me që e mbyllëm, po ju përsëris edhe një herë që sa herë që ndjeni të shqetësuar, sa herë që ndjeni të kapluar nga ndjenjat negative, e vetmja zgjidhje dhe e vetmja mundësi për të ndihmuar veten tuaj është të lidheni me burimin. Por, këtë gjë nuk mund të bëni dot nëse ju nuk ndjeni mirënjohje. Dhe po e përsëris shembullin e res. Kur ndjeni mirënjohje vazhdimisht, është si kur po krijoni, le të themi, një lloj rufeje, por që lind nga brenda jush, dhe kjo rufe shkon lart dhe çan këtë rrenë e zezë dhe bën që më pas të depërtoj dielli. Kaq e fuqishme është mirënjohja. Dhe pavarësisht se shpesh e kemi të lehtë jemi mirënjohës për gjërat madhore të jetës sonë, supozojmë kur bie një tërmet i fortë dhe ne jemi gjallë, atëherë ndjejmë mirënjohjen dhe themo oh, Zot, faleminderit, u shpëtova, jam gjallë, e ndjejmë dhe nuk kemi nevojë të bëjmë sforcime për të thënë faleminderit. Por në fakt, ne këtë mirënjohje duhet ta kthejmë në diçka të zakonshme për çdo çast të jetës sonë, sepse në këtë formë ne fillojmë dhe krijojmë një lloj lidhjeje të fortë me krijuesin. Pra, ne themi që unë nuk jam mirënjohës vetëm kur më mbron nga diçka e jashtëzakonshme që unë e shoh me sytë mi fizik, por unë jam falendërues dhe mirënjohës edhe kur më mbron nga diçka e jashtëzakonshme që unë nuk jam duke e parë nga sytë mi fizik. Sepse ne nuk i shohim dot gjithçka dhe çdo gjë të kësaj energjie të këtij universi, të kësaj gjithësie. Dhe duke u krijuar kjo lidhje e fortë, ky besim i fortë me krijuesin, atëherë rrjedhimisht ne
kthehemi në njerëz që jetojnë më shumë në të tashmen, se sa në ata njerëz që vazhdimisht shqetësohemi për të ardhmen. Jam e qartë? Shpresoj që po. Dhe nëse keni ndonjë pyetje tashmë ju që dëgjuat në lidhje me këtë temë që trajtuam, mund të më thoni. Edhe për pak sekonda. Dhe këtë live do ta ruajmë në YouTube, aty keni edhe pjesët e para të librit Mjetet. Ju sugjeroj dhe ju këshilloj t'i dëgjoni derisa t'i kuptoni plotësisht. Në mënyrë që pse jo vetë ju të bëni ato ndihmuesit e vetes suaj, pa pasur nevojë të pyesni njërin, të pyesni tjetrin, jo po si ta bëj, jo po pse kështu, jo po si ashtu, filloni të punoni gradualisht me veten tuaj. Dhe e mira e teknologjisë sot kjo është që ju në një çast caktuar mund të klikoni aty në YouTube, supozojmë, dhe mund të dëgjoni një audio që ju bën të reflektoni shumë dhe ju mëson shumë gjëra në lidhje me qetësinë tuaj shpirtërore. Okej, okay, Anjeza, faleminderit. Vlera thot, un lutem për fëmijë të bëjnë pasur, është e vërtet që me më plotësu se vajzja t'ja ka nisë një biznes të vogël. Vlera, lutja është gjithmonë e bukur dhe është gjithmonë e fuqishme. Kështu që jam e sigur që dhe lutjet e nënës në këtë rast jam si një lojë kupole energjetike për fëmijët që i mbrojnë dhe i bekojnë, le të themi. Kështu që prapë se prapë nuk jam e mendimit që ta bësh këtë gjë për të pritur një gjë tjetër në këmbim. Më kupton qartë? Pra, ti mund të lutesh për fëmijët që të kenë sukses, që të jenë të pasur, të kenë një jetë të shëndetshme, të jenë të pavarur e tjerë e tjerë, por mos e bëj këtë lutje vetëm si kërkesë. Pra, un po lutem dhe tani dua të pres që të më kthehet kjo gjë. Jo, bëje me shpirt dhe rrjedhimisht pastaj jam e sigurt që kjo energjia jote e mirë, kjo lutja, ky mendimi yt, kjo dëshira jote do të depërtoj. Dhe sigurisht pastaj që çdo gjë varet dhe a është e mirë për ta, çdo gjë varet nga Zoti, çdo gjë varet, le të themi që sa është lutja jote thë ndryshe sa është kjo lutja jote e duhura në një çast të caktuar për fëmijët, se unë jam e sigurt që gjithë prindrit duan që fëmijët jenë të jashtëzakonisht mirë kudo, por në një çast të caktuar ndodh që të jenë, në një çast të caktuar ndodh që të mos jenë, por kjo s'do të thotë që ne të mos lutemi dhe të mos shpresojmë dhe të mos jemi mirënjohës për gjithçka, se kështu është jeta, është ama me ato ulje ngritjet e veta, por asnjëherë nuk bëjmë dëm kur jemi mirënjohës dhe kur lidhemi me krijuesin, me burimin. Lindita, faleminderit edhe ti. Shumë faleminderit të gjithve. Diçka të ngjashme në fakt, po përfitoj nga mundësia për t'ju thënë. Ne bëjmë edhe tek leximtarja, që është grupi privat, klubi i leximit. Duke qenë se janë edhe 2 ditë për t'u regjistruar, 2 ditët e fundit, ju që keni dëshirë për të dëgjuar më shumë libra të tillë, për të punuar më shumë me veten, për të qenë pjesë një grupi që lexon, punon me veten, ushtrohet vazhdimisht e vazhdimisht, mund të më shkruani për të bërë pjesë e leximtares. Jam e sigurt që është një përvojë e shkëlqyer për të gjithë, e them jam e sigurt sepse nuk është viti i parë që po bëhet leximtarja, edhe nga personat që kanë qenë vitet më parshme, ka qenë një përvojë mrekullueshme dhe më besojnë që librat janë një lloj rrugë shumë e mirë për të shkuar drejt zhvillimit, drejt njohjes së vetes, drejt punës me vetes dhe për ta mbajtur atë trurin tuaj të freskët, të rinor, për të mos e lejuar të plaket dhe të plaket vetëm duke qëndruar në celular edhe duke bërë scroll, pra të paktën duke futur diçka të vlefshme në jetën tuaj. Nëse nuk e lexoni dot vetë këtë libër, ja çfarë ndodh, unë vi dhe e lexoj për ju. Pra, ka mundësi të tjera, burime të tjera për t'ju lidhur ju me këtë botën e dijes, me këtë botën e librave, për të mësuar me to se çdo gjë, për çdo temë, për çdo gjë që ekziston në jetë, më besoni, është shkruar dhe është folur. Kështu që pse të mos lexojmë sa më shumë dhe ta ndihmojmë veten më shumë, por në këtë formë pastaj bëhemi edhe një lloj ndihmëse jo vetëm për ne, por edhe për të tjerët që janë pranë nesh, sepse kur ne përmirësohemi, çdo gjë rreth nesh përmirësohet dhe ne fillojmë të infektojmë të tjerët në këtë përmirësimin tonë.
Kështu që kushdo që ka dëshirë të bëhet pjesë të abonohet në klubin një vjeçar të leximtarës, të më shkruaj edhe e informoj pastaj për gjithçka tjetër. Ju falenderoj edhe njëherë që më dëgjuat dhe videon do ta gjeni të ruajtur në YouTube, aty keni edhe pjesët të mëparshme, mos i neglizhoni, bëjni për veten tuaj. Mua, ju uroj një ditë mrekullueshme dhe miro dëgjofshim sërish.